Si po ding, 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 ding. Kallzo zemër që je e dhe dilin si po ding, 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 E, çapaqula? A qa çapaqule jena ka pak më në shek tu hisi. Opa! A që kjo çapaqulja? Çapaqulja është, a i kini? Unë ma shumë pasungë si çapaqule. Mirë mrama krejt o zot kur pulan që të karikën teme. Mirë mrama çapaqule, moj pasule. E, mirë mrama qashtu dhe najmë. O, zot. Pak se drësha belin shumë kështu. Po të edhe rrugës do e të isha shumë të dri. Sa ke të e dridh belin. Oh, ku ku mi u kallzu diçka? Ah, mos i ke hjek ato 40 kila. Ja, si kom hjek. Ah, mirë. Ja, mërë, kush e prish dietën? Ja, më çfarë? Se lëshoj frënin. O, mi u kallzu diçka, pe qilë se dritorën dhe me shku në senat që... Kur pesho e ki shkru dikush me shku para banesa aty. Kur shkon burri lajmëram. Ka, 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 ka! Pa i po burrat e hymjes asnjë sot së shku në punë. Dhe gra, një sen ta keni me dije. Sa ma shumë që ti mërzitni burrat, burri jo si fëmija. Ha? Kur ti mërzitni, ata shkojnë kajnë te kojshikja. Nga. Zoti e krijoi mashkullin. Po. Edhe ul me pushu. Qaty, tu pushu të nejtë. Pushoj, pushoj, pushoj. U çu, shkoi e krijoi femnën. Po. Prej atëhershit kush mos ka pushu, as zoti, as dreqi, as mashkulli. Gruja është kriju në këtë botë si engjëll, edhe zoti e çoi në tokë. Po? Për me pas ai vetë nalë qetësi atje në. E krijon vallon, e krijon veçëre. Mu përla me gru është sikur me vozit bicikllën statike. Veç lodhesh këputesh tu e vozit, ama kërkun s'mrrin. Ama burr është ai që çdo sabah 400 euro ding ja len grusë dhe i thot zemër sot veç tesha bli. No. Valla po është, aha, po, si burri jem. Hajt thash loqë thumi nja dy vargje dashnis që aty, ja nisi. Unë për ty vdes. Unë ty ta dhuroj një livadh plot me lule, ku ti kadale, thash, kadale, ej, nalu ma me atë livadh. Alo, po do këna unë e ty, a? Ja veç gruja, edhe maca janë njësoj. Njësoj. Njësoj janë. Ba. Ato dypin shumë përkushtim dhe ledhatim, po badjava. Badjava i ledhaton, jo. Badjava i ledhaton, se maca t'i nxjerr sytë. A gruja të rut para se me ra me flejt. Po nga, Burrat kështu janë kogja si të meçëm. Po. A janë? Hajt për shembull ti thuma një shembull të burrit tënd që është i A di meçëm. pse është i meçëm? Ha. Pse janë? Për shembull burrit tem pi tham, zemër, cili pozicion të pëlqen ma së shumti në krevet? Ça tha? A di ça më tha? Çka? Ai nga që ti kere ta që me shti telefonin me mush. Ka, se po i meçëm? Po, të meçëm, janë të meçëm. Po, kallzom ti mue, çka të ka thonë edhe diçka romantike që the ko me të kallzu, ko me të kallzu, çka ke ajo punë? Oh, nga, po më tha, dashuri, a vjen me mu? Unë e thash, po zemër, pa, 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 Pa menu menu, hiç. po. Tha, s'po vetë kua, oj, zemër me ty, ku do bre? Dhe ashtu, jemi kap për dore edhe kemi vazhdu drejt te ara me kosit. Po në që aty më ka thënë të shetitën e me burrë temin kështë për dore, na dashurushëm. Pesho lumi, i thash, qa bën për ti zemër, thash me bu në me ronë lumë? Nga i tha në katun me lypë ndima. Mëre katuni larg, o, tha për ty ngoj edhe ma larg. Ngon ti be. Ngon se me një herë tjetërën ja gjoj. Ja. A me pa thajnë ma të reja, ma të shishme. Rreno. Hamamin. Me kon ashtu, Ujki se kish hangër, e kish hangër kësulkuqen para gjyshës. Po dhe, po dhe. Po, s'di qa bon, a di qysh, burrat, burrat janë si King Kong, a janë diqysh King Kong. Asnjëherë nuk e lëshon njënën degë pa e kap tjetrën. Po veç gratë, lypin shumë sene pej një burri. A. A burrat e lypin veç një sen pej shumë grave? Ama ata veç janë vetvetja. Jo, po. Zoti qashtu i ka kriju Jo, janë po. vetvetja. Bile një dost i jemi, Thomas Fuller, ai thot, lum ai që nuk di tjetër të jetë përveç vetvetja. Natën e mirë! Natën e mirë, dridhe bilin si po di.